Spokënaqeni çik apo? Spokënaqeni shumë, spokënaqeni shumë. Spokënaqeni shumë. Spokënaqeni apo jo? Albano. Po apo jo? O Albano. Spokënaqeni ju sot. Albano. Hajde. Gjithmonë ke dashur një grua labet vërtet. Në këtë faqe po se ke pasur. Do të jam përshtatur ca si labe, po labet vërtet. Të kam gjetur një që do thua faleminderit dy. Mirë. Faleminderit. Çfarë di them? Burro. Po ku jam e rita lati që më ke marrë zemrën, ku je? Dhe gruaja jote jam o buri dhe o... Gruaja jote o gruaja e buri të buri dhe o... Po që shto ka vla jo vla? Qa po vla, mirë, shike që... Mirë, po pëse që... Jem bajtër e qikë minë me shëndet. E, Leri, këto tani po, sot do na vinë ata që nuk na kërkojnë vajzën. Qa këta që na kërkojnë vajzën? Do ma tojnë vajzën, mor se na ngelin dhe derë. Po, kush ma kërkojnë vajzën mua se i fje brinjë të përinjë. Por e nushua e bushua të të thotë, të gjo vlajnë tënë, su se të kam si vlarë, më kesi motër, gjo mua. Jemi bure grua 24 vjetë, vla, motër, motër, vla. Vajzën time se kërkon njeri se japet kafka me mërmerë. Gjo, të keqen, gjithë jetën të kam dëgjuar. Një herë të vetme më dëgjo se do vdes. Që tani do vdes, do më dëgjosh apo jo? Po që që të vdesës do të dëgjoj atë bërë. Ashtu të keqen, o vlajmë, o zëmra motërës tënde. Do dëgjoj, mirë vla, mirë, mirë vla. Ata janë njerës të qetë, të butë, të mirë. Jo, po mos të jenë të qetë, po të dua se e të regoj fje kafka me mermeri u fje kafka. Nushua, nushua më tha që vinë sot. Edhe nuk e di një gjaketë, ani unë vinë nga parukeria. Po ti sot na shole babab. Po ta të bëjmë lajmëroj në telefon. Po ti shimlara ma vrisë. Të keqen. Roza, ti e vajza e rritës dhe Albanos. Te plane dhe të uove, nuk të bëjt bon fare, se të farë të pona ta. Hajde vla, hajde, hajde. Ama. Ke qenë mami, hajde vla mami. O vla, si e vla. Ku jeshë mirë di babit, o vla, o vla, o vla, o babit, hajde. Po për së sa erda të zhvishëm njërë të radhë, njërë. Hajde, hajde, njërë, pëse më thirë të kajtë më gjenë. Qyqë, a ka natë të të kërkojnë, ke qenë mami, se në ngele në derë. Kush më kërkojnë? Më ngele në derë, do të martojmë. Ta martojmë, ta martojmë. Këtë do martoni ju, mërë. Ty të keqen mami jo, të vlaj mami, të hajde këtë shpirt. Dëgjo, jo, mi mam. Vlaj vogël i babit, dëgjo babin. Shko martojmë veti ma, se unë e kam pushim. Dëgjo babin, që ato, dëgjo babin. Ti e di që unë jam betuar, më mi të varros me duart e mija se të martoj. Po jam betuar asaj sot, jo, jo, jo. Ja, më hëngri kjo sot, ju betova asaj sot do martojsh dhe bësh për babin. Keqen mami, o vlaj mami. Jo, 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 nuk mami. Ua, ja njerës të mirë, të qetë, në ka thë nushua. Ua, më të mëndi. Që shkuj qef më të keqen mami? Që qa sa vjeqe je? Më ngele të keqen mami, shokja dike me burë. Në ngele në derë, vajte 14 vjeqe, në ngele në derë. Jo, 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 jo. Albano, qik seriozën, qik seriozën. Unë duhet të përqef, unë duhet të rja koma përqefin ti, mama. Po të kuptoj me mama, po zë gjoj gratë e lagjes, më të keqen, mami, më të ngellin që farë në dhe. Po këta breziri, moj grua, moj mor shpirti vlajt, o motre vlajt e gjoj. Ju e dini se po martove ikën qefi, e disa qef bëjmë në ati që jemi të martuar. Po me mama, e dio, kam pasur të gjoj, kam pasur jetën. E dio vlase, unë ju të gjoj, unë. Unë kam pasur jetën aq bosh. Sa e kërkon llogari mamas ti natën për natë. Unë çohesha, shikoj çet kot kam pasur para martesës. Çohesha, pia kafe, loja me shokët, i kanë në plazh, juanin femra, bridhin disco me gjëra. Sa jetës kjo? Çohet njeriu tani gjithë energji. Lan banjën, lan nenën. Merra të qeskën e atyre të banjës si shumë mëngjes sot kjo. Ide pas jetë. E shikoj mami është shumë bukur. Po ka jetë arritur. Është familja, është mi të gjitha zemra mamit. Edhe janë njerëz të qetë, të mirë. Nuk jam e përgatitur për këtë lloj jete. A mbas çim gjatë. A! Albano, dëgjoj. Një herë të vetme. Se një vajzë të vogël kam e kam si vlla. Shikoj. Dëgjoj mua. Ata bëjnë mirë të jenë njerëz të qetë, se me vajzën time smere njerëz të paqet, se ju hapet kafka me Luli me mermer. Me mermer moj. Jeni prindër të Visianit dhe keni ardhur të takoni kushit. Erdhën. Bë kështu si pjeshkë kulturuar, çfarë thot babi? Albano, do të kupo dhe. Po ma. Keq që vllai mamit. Nuk kam në plan të martohem. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. A je? Unë jam. A je? Unë jam. Gjithësysh. Mirë se erdhët. A ne? Apo shka, apo dërë, apo shkon? Shumë bukur. A je? Burri Albanua. A je? Jemi. A je? Nushua. Gjithësysh. Hajde për qika babës. Hajde për te babë. Jam të qeshë. Qysh je? Na, me aq, aq. Gjithë qysh? Gjithë qysh? A je? Jam. Ku je? Këtu për babë. Qka? I cik. Po. Shumicën e ka. Urdroni. Qire tash? Urdroni. Po.
Po këtu ka marrë dhe me grun, edhe me djalin. Po ku janë? Se nuk e. Po jo, po hym një nga një se du me marrë se cili dorëtokitjet e veta. Urdron. Gruja. Qysh je, bre? Faleminderit. A je? A je? Qysh je? A je? A je? Qysh je? A je? Aje, qysh je bre, qysh je, aje, qysh je, aje, qysh je bre, qysh je, qysh je, qika, qika, aje bre, qysh je, aje bre, qysh je, qysh, aje bre, e paska si ka bre, aje bre gru, aje, qysh je, aje, aje bre, qysh je, aje bre, qysh je, e po ju dy ata, e vende nga fërra, jo, jem art, po jem në mor mali, se qysh, aje, jam, falem dhe, ore, ku është aje, aje, gjithësysh, tash hynë dhe djali, po, tash. Që, po. Aje, se përte, te, a se përte këtu e tuale, për Kosovë, për Zilali, a se je, kësë këmë për harë, për të jetë. A me të desh pa hitë, për Zilali, ka borë, vetë o zjo, se bërë, për të djali, të kërë, për djali. Të kërë, për djali, për djali. Qysh je, bre, aje, bre, aje. A për je, qysh me djali, po, po. Aje, familje, me rujt, familje, fërë, fërë. Zeza, Albano. Kemi dy probleme selbësore. E para që nuk i marim vesh. Po. Nusho, që më bërë. E dyta, ata me sa duket, nuk po merkan vesh asnjëri tjetri. Po, pra. Po, si do bëjmë tashi? Të shojmë, të betova sot që do riu, se po plasa unë, ama kapë me mermer, e të shojë aj me kapital tje, me kapital si pasaj. Mos më të përroni, ama të kiqen, mami, mos më të përroni. E po, ulemi, të dashë përroni. Gjithë qysh. Ulemi. Hajde këto. Po, bre. Gjithere dhe shpinë tonë modeste nga vjora. Ka vëndë, ha, jo, ne rrim të tonë me i vend se jem familje bashkume. Gjithësysh, shumë bukë. Po, lëtironi, ore, ka vëndore. Jo, që mirë jem, është familje eme. Po. Gjithësysh. Mirë, dëgjo, vlajnë, dëgjo, më fali sekundë. Po, më fali sekundë mua. Po. Keq qenë vlajot, ha. Ta fillojmë dhe njëm nga fillimi, va. Po. Pa të keq. Po, një sekundë, se kemë. Ta fillojmë të prezentojmë. Po, një sekundë, se para se me fillu kemë ritualet tona. Keni rituale, fillimi. Re flamur të përbashkuar me një dëshire, një qëllim të gjithë. Bravo, shumë bukur, mjafton. Po, se e kënojmë sa herë hambuk. Bravo, shumë bukur. Ta si, ju mund da keni pasur në shenjë respekti, vla, po zakonisht jo këtojtë në ndeshje. Po, me që naj bëtë në shenjë respekti, po qo. Po, bëndem dhe ne, bëndem dhe ne himni shqiptar në shenjë respekti. Pa. Ua duke tundu, beke zali me samimi, durte bali, beke bare, bore mali, dje ila, qico bani. Qishysh? Bravo. Aje! Aje! Jam, falem dhe. Qishysh? Mirë, jam. Aje! Jam. Qysh je bre, aje! Qysh je bre, aje! Aje, kopës! O, dëgjo, të sharoj gjithë e njëre mirë. Këtu jemi! Aje! Po mos të ishim, do ishi duke fol me ajrin. Këtu jemi, mo na pjesni ma jemi, vla. Se me naftunojmë dhe ne, ke baratysh, do na plasi një moment. Ve vla, pës jena kines, pëse përtet, se jena të shurdhum. Jo, po, bërtas mo vla, se mëse 30 her aje, si kur kam vdekur par djevë. Albano! Më dhe lafin të... Të dhash lafin e qepa, e qepa. Qëmë. Po, më falni se një vajzë... Me kanë nga emocionit. Që, a ban me... Nga emocionit se një vajzë të vetë me kam, si vla. A ban me pëtë, diqka? Pëtë. Aji. O, zot! Po, si do mërë... Mami... Qyrtash, a u kam një propozim. Një sekund. A ban vajza me djallë, me dalë diku veç, e mu morë vesh, e na menet, këtu. Po, mam, po. Ja, mirë, të dali vajza me djalin vesh, po duart larkë, vaj, se hapet kafka me mermer. Albano, kemi pjesën këtë i të shkëtë. Takoj papet e nërë. Takoj nërë, takoj nërë. Prit se takoj nërë. Aq nësh, hajde, djalin. Amore, o. Djalin, e dritarja të veranda do dalin më shkëtë. Po, të veranda në shpi, aty jemi. Po, kemë ritualet tona, djalin, ose haro papet. Ose haro nërë. Ose haro familja! Mopet! Nanës! Nuk keni të drejt!
Po ti pse takoneve ti harame mu, pse takoneve. Po çka ti vllase ja çon. Haram, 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 çum siksaj, haram. O vlla, do i flasësh ti vllaja po. Po flasun mami, shko ti mbaro puna ti kujdes. Ati dorët, bab. Po, vetëm sa rrof. Ti dorët. Vjen mermeri në kafk. Mos ki merat fare se ja çon disun e diti si e ke çupën tënde. Ik kitchen mami. Oho. Më hëngre. Të hëngra unë? Mirë. Na falni se kemi ma be familia. Të hëngra unë? Së hëngra unë? Mirë, qika, qika. Që është e një horoskopje? Kush? Ti. Qa ka horoskopje? E. O, pa shala hile, se... Ke Instagram, Instagram. Po, të është veri zaj ka po shkullet. E prefer e zaj kam shku e Gjelan. Gjelan aty ka bja 4 vjetë për Gjelani, kam dalë për e tjetë, kam shku në për e zi. Aty këna punu e me Suzuka, se kam bo Suzuka sunë. Babele kam arsendon. Babele du forte dhe nane, dhe kur lërgona prej bobs, mërë mërë bobs, mërë bobs, mërë bobs, mërë bobs. Fabinë! Pasha Fabinën! Shko, shko! Një minut. Fali sekund. Që ngeni një familje Circle of Dick, komplet se familje. Albano. Jeni papar. Më falë, urdroni. Urdroni, zotri. A di si ka jo të be papuar? Ajdeni dhe juve. A mu hishni sy se më qap me nërë, më mama, pas keni qap, po shforu një vajtë... Bjeri grua! Bjeri! O, mama, di si duhet t'i themi si që na e bënë shpita. Po mirë meqë! Albano... Si që na e bënë shpita, u abëfshim në shpita, tu aja duhet t'i themi. Albano të më falësh, era e fundit... Ty t'anëgjeri nati në darkun, mos kime rash. Për kokën të ndekë, digjo, nushua që më thaj, anëgjë... Me gjithë nushon aty të dyja palosur. Andrea, që ardhë të takosh Rozën, të dasurën tënde. Nuk duhet të shkelës në krasë kalbet. Roza a shpirt. Qyqa. O, femra ime. Qyqa që shkërë. Qashkë, na. Qa bënë të një? Êshtë i dashurin. Aji? Kus i dashurin? Aji është i dashurin. Po qashkë, i dashurin apo ndinë si të dashurin, se së marim e shkërë. Po i dashurin... Do të pëj kroku, do të pëj kroku, do të futë në zre! Bo si të dashurin kur djesikë, që shime të shime të kutë! Ga jeti go! Po Andrea më nga Erseka janë qërë! Andrea nga Erseka? Po më! Andrea nga Erseka ti? Po më! E do marrës ti vajzë... Po shtuka shtia do marrës ti vajzë ti! Rejt duka ndej! Sharrafo! Zdoja, rezat ri, tëftuar speciale apartamenti 2 shle, Lita dhe Roza Lati! Roza nuk është gati! Bravo, bravo!